Fondacioni Kosovo-Luxembourg është organizatë jo qeveritare që ka përkushtim aktiv për mirëqenjen e njerëzve dhe posaçërisht atyre që ka nevojë, pavarësisht moshës, nacionalitetit ose fesë. E udhëhequr nga një vision për paqe, puna e kësaj organizate ju përmbahet vlerave të solidaritetit, respektit, pjesëmarrjes së përbashkët, dinjitetit dhe mbrojtjes së ambientit. Stafi I tij punon në mënyrë profesionale, transparente dhe është I orientuar në përmbushjen e qëllimeve. Në mandatin aktual, kjo organizat po vazhdon implementimin e shumë projekteve me sukses në 6 komunat të Kosovës, Viti, Kaçanik, Hani e Lezit, Klokot, Leposaveq dhe Zveçan. Krahas veprimtaris si partner kryesor të fondacionit janë komunat përkatse, Ministria e Mirqenjes Sociale, komunitetet e përzgjedhura, mediat lokale dhe partnerët e tjerë, ndërsa projektet e fondacionit zbatuhen për mes aktiviteteve në 3 sektor kryesor si që janë, edukimi, zhvillimi komunitetit dhe gjenerimi të ardhurave. Në sektorin e edukimit, Fondacioni Kosovo-Luxembourg vepron në 4 komunat, Viti, Kaçanik, Hani e Lezit dhe Klokot. Me këtë rast, janë zhvilluar aktivitete të ndryshme si që janë bursat, iniciativat shkollore, përfshirë këtu pajisjen e shkollave me mjetet të ndryshme për mësimdhënje si dhe trajnimin e mësimdhënësve në lidhje me metodat e reja mësimore. Pra ndë jemi shumë e kënaqëm me këtë punë që po zhvillojmë, si dhe me pak fjalë mund të shpërshkruaj shumë dhe të ndonjë disa çështje gëzimi me jo, pasi që shkolla jonë është furnizuar me disa pajisje kompjuterike, të cilat në ndimoj më shumë të kryejmë punë teorike, pra kryesisht jemi në zhvillim më të madh si dhe përparim arsimor. Po ashtu në kuadër të këti sektore, Fondacioni Kosovo-Luxembourg ka ndimuar nxënësit e shkollave të mesme përmes shpërndarjes e bursave me kontratë 2 vjeçare. Përfitues të bursës kanë qenë 135, në mesin e të cilëve edhe nxënës që janë në skemën e asistencës sociale. Jam Antigona Mesini, nga fshati Smir, vjojnë mësimet në shkollën e mesme Kuvendi Lezhës, në Viti, jam nxënës e klasës së 11, jam përfitues e bursës nga Fondacioni Kosovo-Luxembourg me kontratë 2 vjeçare dhe falenderoj shumë për këtë mbështetje për bursën që ma kanë dhënë nga Fondacioni Kosovo-Luxembourg. Për mes aktivitetit për kraja e iniciativave shkollore, Fondacioni Kosovo-Luxembourg ka investuar në përmirësimin e kushteve në 20 objekte të shkollave fillore dhe të mesme. Ndër shkollat përfituese të fondacionit në këtë sektor është edhe shkolla e mesme Dardania në Hante e Lezit, e cila është ndihmuar me sirtar të nevojshëm dhe me mbi 100 tituj të ndryshëm librash që mund të shfrytëzohen edhe për përgatitjet e testit të maturës. Vlera investuese e këtij projekti prej Fondacionit Kosovo-Luxembourg, së bashku me komunën e Kaçanikut është 170.000 euro. Komuna e Kaçanikut ka participuar me 30% mjeteve totale të shumës të ndërtimit të aneksit shkollës. Duke pas parasysh objekti I cili është rënë ka qenë I ndërtuar në vitin 1968, kushtet nuk kanë qenë të kënaqshme për zhvillimin e procesit edukativ arsimor. Mirpo tani me ndërtimin e aneksit të ri shkollor besoj që do të na krijohen kushtet dhe mundësitë për zhvillimin e një edukimi sa më cilësor. Tash jemi duke zhvilluar procesin edukativ arsimor me 3 ndryme, mirë po shpresojmë që ndërtimi I objektit të ri shkollor do t'i tejkalon në gjithë këto pengesat të cilët e kemi hasur gjatë këtyre muajve. Duke e parë nevojën për zgjerimin e hapësirës shkollore me ndihmën e Fondacionit Kosovo-Luxembourg, këtë vit është ndërtuar edhe aneksi I shkollës fillore Agim Bajrami në Stagov dhe është bërë riparimi I shkollës fillore në Smir të Vitis. Udhëheqësit e këtyre dy institucioneve shprehen falenderues për investimet e qelluara të fondacionit. Falenderoj Fondacionin Kosovo-Luxembourg, I cili ne ka jetësu ëndrrën e kahmëtshme që ne ta kemi një shkollë e cila I përmbush kriteret dhe standardet për më zhvillu një mësim cilësor. Me metodologji të rejtë mësimdhënjes. Fondacioni Kosovo-Luxembourg kemi njësër projekte të ndryshme në bazë të sektorit që kemi të ndarë. Edhe sektori jam edukimit në cilin e përfasoj, kemi bërë disa intervenime në shkolla, fasadimet të shkollave,
në kuptimin jo shumë madhe infrastrukturor, po kryesisht fasadimin, ndërimin dyrëve, dritareve, nxemjet qendrore në përshkolla dhe të tjera. Investime tjera kemi edhe në sektorin edukimit për krahja e iniciativave shkollore. Në 4 komunat e lartë përmendura, e kemi gjithsej 22 shkolla, të gjitha shkollat fillore dhe të mesme të komunave Honi e Lezit, Kaçanik, Viti dhe Klokot, janë të përkrahura me pajisje të ndryshme. Kryesisht jemi të fokusuar në pajisje me laboratorin e fizikës, kimisë, biologjisë dhe pajisje të ndryshme të cilat ju letëson sa do pak mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor. Po ashtu, Fondacioni Kosovë-Luxemburg ka investuar edhe në instalimin e kamerave në shkolla si dhe instalimin e nxemjes qendrore në shkollën fillore në Skifteraj. Në kuadër të metodologjive të reja të mësimdhënjes, me ndihmën e fondacionit janë trajnuar gjithsej 70 arsimtarë në programe të ndryshme të zhvillimit të procesit mësimor. Këta mësimdhënës, njohuritë e fituara nga trajnimet kanë filluar të i zbatojnë në shkollat e tyre. Sa i përket sektorit të zhvillimit të komunitetit në jug, Fondacioni Kosovë-Luxemburg ka implementuar projektin në 2 komunat e Kosovës, në atë të Vitis dhe Kaçanikut. Ky projekt numëron 300 përfitues, kryesisht fermerë dhe deri më tani ka 70 përfitues të serave, për derisa 15 të tjerë janë ndihmuar me fidane të mjedrës, nga e cila fryt, familjet kanë siguruar ekzistencën e tyre. Aktivitetet që zhvillohen në këtë projekt implementohen në favor të arsimit, gjenerimit të ardhurave, infrastrukturës dhe barazisë gjinore. Për herë të parë që na kanë dhënë, na kanë ofru kanimi fije. Edhe jam i kënaqur me sistem të ujit, me rezervora, me gjithat shka i posedon, mjedra që i dënë që të punohet me ta, edhe e kanë dhënë frytin e vetë, kështu që besoj që edhe në të ardhmen, fondacioni nuk do të na vlargohet, do të mundohet në ndihmoj nëse dojmë na të punojmë, vëndajtin e kemi, kështu që pritim... A janë të mjaftueshme? Nuk mjaftojnë, besoj që në të ardhmen do të rritëm edhe pak, me pipat e ri që ka kanë dalë, edhe fondacioni që ka ka dhonë, besoj që do të rritëm pak ma shumë, që të kemi fryt edhe të kemi suksese ma të muja. Tregu për të ne që nuk ka qenë problem për shqitjen e kulturës së mjedrës, njaj që prehen edhe kultivuesit e tjerë të perimeve përfitus nga fondacioni, ku përveç plotësimit të nevojave të tyre familjare, ata kanë arritur të krijojnë edhe të hyra shtesë financiare. Jam e pa punë, këtë sere këmë gjithë vetën, në atë mundësien të e me këmë përnu, sa këmë me fmi, me burë, produktet jenë të mira, kam shqitje mirë. A ke pas vështërsi gjatë shqitjes? Jo. A keni plasun treg apo? Ja, ma shumë shpe, se këmë pas shqitje mirë, produktet jenë këmë të mira, tani kanor ma shumë shpe mi kanë marë. Komunitetet ku punon ky projekt janë përkrahur me trajnime profesionale, kryesisht për gra dhe trajnime generale, me temat të ndryshme si menaxhimi i ciklit të projektit, komunikim efektiv dhe temat të ngjajshme. Fondacioni Kosovë-Luxemburg implementon projektin gjenerimi të ardhurave në 4 komuna, Viti, Kaçanik, Klokot dhe Hani e Lezit përmes mbështetjes së personave dhe bizneseve me aktivitete të ndryshme për gjenerimin e të hyrave. Në kuadër të aktiviteteve të projektit gjenerimi të ardhurave, Fondacioni Kosovë-Luxemburg ka arritur të mbështesë 58 biznese. Bizneset janë mbështetur me pajisje të nevojshme për zhvillimin e veprimtarive të ndryshme, siç janë prodhuese, shërbyese, bujqësore dhe zejtare. Shuma maksimale për krajës ka arritur deri në 10.000 euro për biznes për fitues. Me mbështetjen e bizneseve, Fondacioni Kosovë-Luxemburg ka arritur të hapë vende të reja pune dhe të siguroj të ardhura për familje në nevoj. Edhe me ndihmën e Fondacionit Kosovë-Luxemburg, me donacion e ty kemi morë maqina disa pajisje të reja të teknologjisë më të fundit, të cilat në kanë ndihmu shumë në kapacitetet prodhuese, po gjithashtu edhe në rritin e numrit të punëtorve. Sa pajisje keni nga fondacionit dhe sa ka qenë vlera e
nga fondacioni kemi marrë 8 pajisje, kryesisht në prodhimtarinë e rrobaçepsisë, domethënë në çepje. Një makina është në përhekurosjen e produkteve tona. Vlera e përgjithshme, domethënë totali ka qenë 9800 euro, ku 50% ka kontribuar fondacioni Kosovo-Luxembourg, 25% ka kontribuar komuna e Kaçanikut dhe 25% kem kontribuar në firma jonë. Tash që 2 vjetë e gjimë kemi fillu të punojna, jemi të knaqëm me këtë punë, me këtë biznes familjar. E keni zgjeru biznesin? E kemi zgjeru, pa. Tiri tash po shkon puna mirë, mendojmë punësojmë prapë, ta zgjerojmë. Keni kërkesa për qepje? Kemi shumë, kemi kërkesa të shkollav, të uniformav, për mjekësi, për fabrika, gjithë shka. Qëpër qepni mas shumë? Mas shumë, shkojmë me tesha pune, me tesha shkolle, me mantila, jaknet punës, jaknet kështu për elegancë. Si dhe mos jam shumë i kënaqur me kapacitetet prodhuese, pasi që me teknologjinë e re, kemi arritë që prej një punëtorit, kemi pas 5 pantolle. Mirë për me këto makinat e reja, të cilët i këmorë për Luxemburgit, kemi arritë që të shkojmë deri në 7 apo edhe 8, në varsish për aftësive të punëtorit që mundet me menagju atë makinë të cilën punën. E për mua shumë e rëndësishme se më varët krejt familja për kësaj punë. Këtu 6 punëtorë, 6 familje, hajnë bëgë qëto. Pa, dosta e ulaganja, ali isplati se, evo, në primer, u prole që, sabi, za ove plasenik 5 ari, trebali smo sabi da proizvodimo rasad. I tako da smo uspjeli u tome i ja mislim da je dobro. Cena je bila odlična za prodaju i to. Pa ranije smo imali, oni naši mali su bili, nije bilo ono moderno, ali nekako paradajz je slabo uspevao jer nije imao visinu. A tek sad paradajz, on traži vazduh da bude, mislim, provetravanje, tako da nam dobro došao. Ovaj plastrik ima standardno, ima visinu, ima širinu, to je. Mendimin e Fondacionit Kosovë-Luxemburg, Shoqata e Grave Hortikultura ka bërë për urimin e pajisjeve për konservimin e perimeve në kuadër të së cilës janë punësuar 20 gra të cilat paraprakisht janë trajnuar nga Fondacioni. Jemi të kënaqur shumë, se është kjeni punë që kanë më punësu 20 gra, kanë më kanë panvarura. Unë emër të Shoqatës Hortikultura, kësha dasht më falenderue Fondacionin Kosovë-Luxemburg që u kanë. Në kuadër të këtij aktiviteti, ne kemi përkrah Shoqatën Hortikultura me pajisje për konservimin e perimeve. Në këtë shoqatë janë gjithsejt 20 gra, cilat ne shpresojmë se do të punojnë për një kohë të gjatë me këto pajisje të cilat ne ja kemi ofruar. Ky aktivitet është bërë në bashkëpunim me komunën e Vitis dhe Shoqatën Hortikultura, të cilët financiarisht kanë participuar me shuma. Gjithsejt kosto e këtij aktiviteti është 11.500 euro, prej tyre 10.000 janë ndarë nga Fondacioni Kosovë-Luxemburg, 1.000 nga Shoqata Hortikultura dhe 500 nga Komuna e Vitis. Hapat e rëndësishëm të këti projekti janë edhe hapja e dy zyrave për investime dhe mbështetje të bizneseve në komunat Viti dhe Hani e Lezit. Këto dy zyra janë mundësie e mirë për tërheqjen e investitorve dhe për mbështetje të bizneseve fillestare dhe ato ekzistuese në zhvillimin e suksesshëm të veprimtarisë së tyre. Kjo zyrë do të jetë me siguri një faktor të rritjes e nivelit investimin këtu, por edhe të shok gjysmën e administratës komunale këtu, edhe ju keni një përgjithsit madhe për me enkuraju investitorët për me pru parat ty në këtu, me pengu një investitor duke i kryu problemet, ka edhe tritë disa komunët tjerë në Kosovë e shkon diku tjetër. Por atërë sa mirë mikpritet, atërë sa ma shumë investon. Për implementimin e projekteve në dobi të përkrahur nga fondacioni, i kënaqur është shprehur edhe koordinatori i programit të edukimit Florim Shabani. Unë personalisht jam shumë i kënaqur, shumë i lumtur, për shkak se jam një farë mënyre dhe i delegum i komuniteteve me cilat punoj ma herët, dhe po ja arrim deri dikon me zbut varfërin,
dhe me zvoglu numrin e papunësisë na sapo kemi mundësit tona. Kërkesat në vazhdimësi janë të mëdhaja, nevojat janë, po fatmirësisht po kemi mirë kuptim tek qeveria Luksemburgu, tek donatori, që të kemi sa do pak një mbështetje prej anës tyne në mënyrë që sa do pak të lehtësojmë kërkesat e popullit tonë. Të punësuarit e këtij fondacioni janë të vetëdijshëm për përgjegjësinë në shoqëri dhe kujdesen gjithmonë për përdorim të mirëfillt të burimeve që ju besohen. Po ashtu, Fondacioni Kosovë-Luxemburg, gjatë secilit aktivitet, punon për zhvillim të qëndrueshëm në përputhje me standardet ndërkombëtare për mbrojtjen e ambientit. Fondacioni Kosovë-Luxemburg do të vazhdojë në mbështetjen e komuniteteve duke respektuar kulturat, traditat dhe zakonet dhe duke shmangur krimin e padrejtësive dhe konflikteve.